ai është djali i një prej shkrimtarve më të njohur të shekullit të 20. Edhe ai, njësoj si Jati, ka dhënë kontributin e tij në arsimin shqiptar nëpërmjet botimit të librave me karakter studimor. Gjatë kohës që punoi si redaktor, ndër të tjera, ka sjell edhe shumë ndërshkrime për figura të njohura shqiptare. Gjithashtu ka bërë edhe përkthimin e veprës së Michael Hart, 100 personalitetet më të shquara në histori. E sigurisht nuk mund t'i mungonte kësaj kolane edhe krijimtaria e tij letrare, me veprat si Cuca e pavionit, Ankth, Pavioni i filozofëve dhe monografia Imad Stereo. Miq kam nderin t'ju njoh me djalin e shkrimtarit MNZ të shekullit të 20, Stereo Spase. Ai është profesor doktor Ilinden Spase. Profesor, përshëndetje. Faleminderit. Ju falenderoj unë që keni pranuar ftesën tonë sot. Edhe unë ju falenderoj. Sot do doja të ndaleshim pak sa më tepër tek libri i Imad Stereo. Është një roman, por njëkohësisht edhe një monografi, apo jo? Po. Pse le të themi këto dy emërtime të librit? Unë jam nisur për të shkruar një monografi për jetën e Stereos, po duket nga stili, nga përshkrimet, nga që kanë vendosur aty, ka edhe momente të romanit. Ke përshkrimet të natyrës, ke konflikte familjare, ke konflikte shoqërore. E të gjithë këto e bëjnë këtë monografi roman. Ke personazhe të ndryshme, janë personazhe filluar që nga mund të themi nga vitet 27 e deri në fund të jetës, po këto janë personazhe publik, shumë prej tyre janë publik, si Aleksandër Gjovani ose Sotir Papa Kristo në fushën e pedagogjisë, ose janë këta shkrimtarë të tanë, Dimitër Shëtiriqi, Ismail Kadarej, Dritëra Agoli, që janë të brezave të më vonshme. Në këtë aspekt, dalin edhe karakteret e tyre, duke dalin edhe karakteret e tyre, dashë pa dashë, kjo monografi kthehet në roman. Profesor, si lindi ideja për të shkruar një monografi për babain tuaj? Gjëra studimore shkencore, kështë shkruar mjaltë, në i tërgim, kështë shkruar dhe rjetere. Por, për të shkruar një monografi për babain, nuk më kishë vajtur mandja. Kur ndroj jetë babaj, pasi ndroj jetë, mu afron disa shokë të mi, të ndërruar, janë letrare dhe më kërkuan dokumentet e babaj që të shkruani një monografi ata për Stereo. E më vajti mandje, t'ja jap dokumentat, po shpirtin e Stereo sa ta nuk e njëkni si që njëkja unë. Shpirtin nuk mund që e jepja, e nda ju puta vetë punës për hartimin e kaj monografie. Bëhet fjalë këtu për periuda kër ju ende nuk ishit ardhur në jetë. Si arritët që t'i blini të gjitha këto materiale mbi jetën e babaj tuaj dhe kush ju ka ndihmuar për këtë? Si, unë kam punuar në Institut Studime Pedagogike, fillimi si redaktor dhe më vonë si punoj shkencor. Pra, në aspektin shkencor, unë ishe i përgatitur, sepse isha marrë me studime për pedagogjim, për arsimin, kështë shkruar për mjaftë figurat të shkruarat të arsimin shqiptar. Dhe në këtë aspekt, unë dija ku të orientohesha për të kërkuar edhe për baban për atë periudhë. Dija të pyesja shokët e tij për problemet që më interesojnë. Çfarë emocionesh keni ndjerë në ato momente kur shkruanit për familjarët tuaj? Unë do të tregoj këtu vetëm një episod. Unë zakonisht punoja mbas ditës dhe ju vëmë natën në punë, sepse atje kisha një dhomë në punës ime, edhe nuk më shqetëson të njëri. Erdi në një moment që tërpiti dera nga orë të vonat të mbremis, edhe vjen një shok, Petrit Muka, profesore dhe i, edhe ajo unë guros, më pa duke qarë. Pra tërë këtë libër, unë e kam shkruar me do të ndërsi. Në romanin Imad Stereo, ju profesor keni folur shumë për, si që thamë, për shumë detajet jetës e babait tuajt, familjes tuajt, të gjitha peripecive që ata kanë kaluar, qoftë nga ana profesionale e babait, po qoftë edhe nga ana familjare. Ndër të tjera, përmendni shumë shpesh edhe prespën. Çfarë ju lidh me të? Po, dashuria për vendimin, kjo është kryesorja që më ndjen mua. Mbase kjo ka ndikuar nga babai, i cili jo vetëm që ka shkruar për prespën shumë,
përkuaj që pjesa më e madhe e romaneve do të ketë personazhe nga presë, pa do të përshkrimet natyrës e presë, pa se tje. Por më ka lindur edhe se aji kërkon të gjithmonë që të zbulon të presë, po si një vëndi pa zbuluar. Në kopertinën e librit, i matë stereo, kemi edhe një piktur të babaj tuaj. Qëfar pëshjet pas kësaj kopertina? Në vitet 60, 58-60, stereo ka qënë moshë në bashkë me Ismail Kadarene, ku përfunduan kursin 2 vjeqarë të Gorki, për shkrimtare. Dhe gjatë kësaj kohë atje duke të shënjohur me një piktore, Raisa Nikolaevna Zelinskaja, e cila e ka pikturuar. Para 3 vjetësh, koincidencë të çuditshme ka qenë kjo, i biri i saj se piktoria vetë ka vdekur, ja qo me ambasadës shqiptare për t'ja dhuruar galerisë arteve në Tiranë. Edhe atje e ka marrë këtë kopertinë. Keni patur kohët e fundit edhe një tjetër projekt, pra një tjetër shkrim që keni bërë, po prapë për babain tuaj. Duke u marrë me këtë imasterio, mua më duhesh të gjeja bibliografinë e ti, të zbuloja bibliografinë që ka shkruar, duhet të njihja nga të gjithë anët. Edhe në këtë aspekt u mora me bibliografinë e ti, bibliografi rreth 2600, duke e parë në tërë aspekte, do më në si krijuar, si botuar, si që kanë folur të tjerët për babanë, që ka folur babaj për të tjerët. Kemi këtu një plakat mërmeri të pses. Po. Si është historia e kësaj plakate? Në vitin 68, më duket, u botua tërë vepra e babaj, vetëm se ajo. Janë vepra të seri që u botua në atëre. Edhe këj ta si gusha, një shok i ngushi babaj, unë e vriko, pëse mos pusim pëse se me atë ka bërë emër babaj. Në fakt, pëse nuk u botua pëseja? Po në atë periud duke si roman pesimist, si roman këshu kundur frimës të kohës, edhe pandaj. Qëfar ju mungon në tepër nga babaj juaj? Mua më mungojnë këshillat e ti, orientimet e ti në momentet dhe qanta, pandarësisht që unë të që jam edhe baba, jam edhe gjysh. Ato më mungojnë shumë. Duket si kur 2-3 ditë ka që ka e i për baba, edhe kjo ndoshta vjen nga që unë në vetë dijen time kam jetuar me mbresat që më ka lënë ai, kam jetuar me punën që ka bërë ai, kam jetuar me dashurin që ai ndjente për mua, për gjithë familjen, për shokët e për shoqet. Jam marrë, po merrem dhe do të merrem deri në fund me krijimtarin e tij. E të jetoj akoma me kujtimet, por, me kujtimet që keni pasur së bashku. Me këshillat e tij, me dashurinë e tij. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu me ne sot dhe që ndatë emocione të bukura në lidhje me shkrimtarin e madh Stereo Spase. Faleminderit shumë.